Drejtoritë e arsimit në komunat e Kosovës pohojnë se janë të përgatitura teknikisht për të filluar vitin e ri shkollor në objekte shkollore, duke respektuar distancën sipas rekomandimeve të Institutit të Shëndetit Publik. Jemi të kojbërë përgatitje që gjithçysht kthehemi në shkolla, sepse është kërkesë e gjitha palëve edhe prindëve, nxënësve dhe mësimdhënësve që procesi të fillojë në shkolla. Për këtë qëllim, Ministria e Arsimit ka përgatit tri opcione, me të cilin ne vetëm jemi takut dhe kemi marrë këto opcionet e mundshme. Ne si komunë plotësojmë disa kritere shumë të mira, sepse kemi objekte që kanë hapsirë të mjaftueshme dhe mund të fillojmë me planin A, se plani A parashë kthimin normal në shkolla. Ndërsa plani B është që kthemi një pjesë shkollë, një pjesë në shpinë në mësimin e distancë. E më i keqi plan është plani C, që zhvillohet mësimi krejt në distancë. Ndoshta më përshtatshme kishme qenë varianti B te na, për shkak se është metode kombinume. Varianti A është pak më i rëndë për neve, sepse kërkon praninë fizike të nxënësve në shkolla, që ne realisht e kemi pak vështirë ta realizojmë në shkollat e qytetit, për shkak numrit madh të nxënësve. Kështu që të shohim, ne po punojmë në atë aspekt edhe mbrana javës do ta caktojmë, do ta definojmë shkurt se çfarë varianti po shkojmë. Kthimin e tërësishëm në objektet shkollore po e kërkon edhe Këshilli i Prindërve të Kosovës. Të më përshtatshme edhe më pranueshme për neve edhe për nxënësit që kërkojnë është verzioni i parë i planit ministrisë për fillimin e mësimit, pra mësimi në kushtet normale në shkolla, nxënësit të kthehen në shkolla. Kundërshtimi lidhet drejt për drejt në përvojën e kalume, domethënë të organizimit të mësimit në distancë për gjysmën vjetorin e dytë. Domethënë vetëm në këtë kontekst ne kemi reaguar për shkak që vlerësimet dhe konstatimet e gjithanshme nga OEC, nga ata që kanë bë anketime dhe nga prindrit është se objektivat mësimin nga distanca, objektivat ose pritshmëritë nuk i ka realizuar, domethënë mjaftueshëm. Edhe ministri i Arsimit Ram Likaj në mbledhjen e djeshme të qeverisë propozoi që mësimi të fillojë në objekte shkollore. Dhe ata kanë shprehur dëshirën, domethënë vit i ri shkollor me fillim në objekte shkollore sipas skenarëve të cilat ne i kemi përgatitur. Këtë master plan pra ju prezantojmë lidhën e arshëm dhe kërkojmë miratimin e juve. Vendimi përfundimtar për fillimin e vitit të ri shkollor pritet të merret në mbledhjen e radhës të qeverisë.